Ushtria përbën një nga shtyllat kryesore të një shteti, për të garantuar tërësinë territoriale dhe sovranitetin. Gjatë viteve të diktaturës, udhëheqja komuniste e trembur nga rreziqet imagjinare, përqendroi investimet dërmuese rreth ushtrisë. Me ardhjen e pluralizmit, lajthitja e shkatërimit të gjithçkaje nga sistemi i shkuar, çoi për skrap edhe forcat e armatosura, njëjtë siç e pësuan industritë. Miliarda euro, asete ushtarake dhe armatime u zhbën, duke ekspozuar vendin ndaj rreziqeve që vinin nga shtetet jo miqësore. Antarësimi në NATO çeli një dritë jeshile për rimëkëmbjen e ushtrisë shqiptare. Realiteti dhe luftrat që po përjeton një pjesë e rajonit dhe botës, bëri që edhe Shqipëria të kthej syt nga rimëkëmbja e industrisë ushtarake. Por a jemi gati ne për një hap të tillë? Çfarë rreziqe shikanosen vendit nëse përfshihet në furnizimin ushtarak të një shteti në konflikt? Qytetarët e një vendi të vogël si Shqipëria, me ushtri të brisht dhe rrethuar nga fqinj me ide ekspansioniste, nuk mund të jenë të qetë. Të paktën, jo pa një mbrojtje efikase. Këtë e kanë treguar trazirat e viteve të fundit, jo vetëm në Ukrainë, por edhe në trevat shqiptare në veri të Kosovës. Ushtria nuk mund të jetë mesazh force, se sa garanci mbrojtjeje në ditët e një pasigurie të madhe. Ndryshe nga masiviteti i dikurshëm dhe shembujt e forcës, sot Shqipëria synon modernizimin e forcave të armatosura në një strukturë të zhdërvjellë dhe efektive. Përzierja e sekretit shtetëror me mitin e krijuar për ushtrinë ngacmon çdo mendje njerëzore për të mësuar më shumë rreth saj. Fillesat e saj, ushtria shqiptare i ka gjatë luftës nacional çlirimtare. Por në vitin 45, ajo do të riorganizohej, duke ndryshuar edhe emrin. Me 9 korrik 1945 u vendos që emri i saj ndryshohej nga Ushtria Nacionale Çlirimtare Shqiptare në Ushtria Kombëtare Shqiptare. Pikërisht këtu fillojnë dhe fillesat e organizimit pas luftës së dytë botërore, ku Ushtria Shqiptare, sipas dokumentave që disponon Arkivi Qendror i Forcave të Armatosura, rezulton me një efektiv për 35.000 vetash. Rrugëtimi i ushtrisë shqiptare është i ndarë në disa periudha. Nga viti 45-50 ishin fillesat e organizimit të ushtrisë kombëtare shqiptare. Në vitet 60-70 bëhet modernizimi i ushtrisë me prurjen e pajisjeve dhe teknikës kryesisht nga Bashkimi Sovjetik. Pas prishjes së marrëdhënieve me sovjetikët, Shqipëria u lidh me Kinën, e cila solli bazën e madhe të materialeve teknike. Një forcë impresionuese armatimi i të gjitha kalibreve për një vend aq të vogël. Çfarë kemi patur në kontekstin logjistik dhe ushtarak para viteve 90 ka qenë kryesisht prodhim kryesisht nga Bashkimi Sovjetik dhe nga Kina. Pra kishim tanke, artileri, armatim të lehtë, këmbësorie, ishin gjithë prodhim lindor. Vitet e fundit, nga viti 2000 e më pas, edhe sidomos nga hyrja e vendit tonë në NATO, forcat toksore kanë ndryshuar rrënjësisht, duke u kompletuar me armatim të ri, prodhim perëndimor dhe njëkohësisht dhe bazë materiale logjistike. Shqipëria mori kapacitetet të jashtëzakonshme nga Kina për vetë territorin dhe popullsinë që kishte Shqipëria, donë të kishin në atë kohë mbi 1050 tanke, pa folur këtu për mjetet e tjera dhe të lëvizje, ishte një fuqi e madhe ushtarake për rajonin dhe për kohën, dhe ndërkohë ajo arriti të kishte mbi 4000 gryka zjarri kundërajrore, të kishte mbi 100 raketa kundër aviacionit armik të mundshëm,
të kishte njëkohësisht mbi 100 tanie luftarake, të kishte pajisje nga më të fuqishmet e kohës, duke përfshirë edhe 2 nëndece. Ushtria shqiptare kulmin e fuqisë së saj e kishte gjatë viteve 75-85. Sipas të dhënave të kohës, rezultonte se forcat e armatosura kishin një efektiv shumë të madh, si aktiv, ashtu edhe rezervist. E sill me shifra, përbërja e ushtrisë ishte 16.500 oficer, 9.000 nën oficer, 61.000 ushtar dhe 8.000 civil. Rreth 450.000 vet ishin rezervist dhe 230.000 forca vullnetare. Numra që nuk i kanë pasur as vendet disa herë më të mëdha se Shqipëria. Këto efektiv përfshiheshin në 22 divizione dhe 3 forca që ishin mbrojtja kundërajrore, flota luftarako-detare dhe aviacioni. Në total ishin 127 brigada këmbësorie, brigada artillerie dhe brigada sulmuese. Krijohej miti i pathyeshmërisë së shqiptarëve përballë çdo agresioni të mundshëm, u mendoi që të fortifikohej Shqipëria. Fortifikimi kuptonte në të gjitha skajet. Shqipëria kaloi në një ushtri të organizuar që do të përfshinte 22 divizione, 137 brigata, 34 regjimente, të cilat do të ishin në gatishmëri të plotë për përballuar një sulm të mundshëm. Shqipëria si një vend postkomunist mbart në vetvete shumë mister, sidomos për fuqinë e mbrojtjes. Në këtë kontekst, Inside Story sjell ekskluzivisht për herë të parë në publik një art që tregon për fortifikimin e Shqipërisë. Kjo art e miratuar nga komandanti i kohës, Kiço Mustaqi, për shumë vite ka qenë sekret shtetëror. Ajo tregon të vërtetën mbi mitet e ngritura për fortifikimin e kufive. Një prej tyre lidhet edhe me shtrirjen reale të bunkerëve sipas planit dhe sipas atyre që ishin fakt në terren. Kjo është një hartë e cila është ideja përgjithshme e fortifikimit të brezave të mbrojtjes për gjithë Shqipërinë. Pra, me këtë hartë do të garantohej, si thush, pathyeshmëria, miti i ushtrisë së kombëtare shqiptare. Ku plani ishte në këtë periudhë ishte 220, që timi eksakt 221.145 qendra fortifikimi, dhe ishin realizuar deri në 83 173.371 qendra fortifikimi. Shqipëria nuk kishte më shumë se 180.000 fortifikime. Mund të jetë herë e parë që një medi publike vjen dhe troket për të parë diçka në dokument dhe për t'ia dhënë opinionit publik ashtu siç është në dokument dhe jo për të hamendsuar mbi fortifikimet shqiptare. Sot Shqipëria është larg atyre fortifikimeve, por kapacitetet reale mbrojtëse nuk mund të publikohen pasi përbëjnë sekret që lidhet me sigurinë kombëtare. Pikërisht, informacione të tilla synohen nga vende jo mike, referuar edhe mjaft rasteve që janë ndaluar apo janë dëbuar shtetas të huaj që janë konstatuar duke fotografuar pranë bazave ushtarake. Një pjesë e madhe e tyre, fatkeqësisht, sot janë shkatruar. Por me zhvillimet teknologjike dhe reformimet e nisura pas viteve 90, riaktivizimi i mjaft bazave nuk është parë i arsyeshëm. Në raste të caktuara, siç do të tregoj më poshtë, mjaft nga këto asete u liruan për qëllime përfitimi korruptiv nga privatët. Në të kaluan ka qenë mbulimi plom i gjithë territorit të vendit tonë. Kurse në kushtet e sotme, me teknologjinë, me zhvillimet që janë bërë, bëhet e mundur që me këtë të bëhet transporti i trupave tona duke qenë të gatshëm në garnizonet e tyre, të bëhet e mundur transporti në çdo pjesë të Shqipërisë ku e kërkon nevoja për mbrojtjen e territorit të Shqipërisë. Në vitin 91, ushtrinë shqiptare e njohim si forcat e armatosura shqiptare. Si çdo sektor tjetër, edhe mbrojtja pati ndryshime drastike të cilat duket se i dobësuan pozitat ushtarake, por edhe të ushtrisë shqiptare në tërësi. Këtu kemi një shkatrim të gjitha këtyre potencialeve që u ndërtuan gjatë një periudhe pothuajse 50 vjeçare dhe kemi shkatrimin me burimet njerëzore, të cilët ishin kapacitete që vinin që nga lufta antifashiste. Ndryshimet në ushtri u premtuan se do të bëheshin me karakterin përmirësues për strukturën, por vite më vonë u pas se nuk ndodhi kështu. Në vitin 93, filloi ashtu quajtura reform, por pas synime të qarta. Rreth 98% e shtabeve dhe komandave të divizioneve dhe brigadave u nxorën jashtë radhëve të ushtrisë. Ashtu si për të gjithë industrit,
edhe ushtria nuk u vlerësua si një kapital apo pasuri e popullit shqiptar. Numri i divizioneve nga 22 shkoi në 9, ndërkohë që 1/3 oficerëve të ushtrisë u liruan. Kjo përbënte goditje të rëndë në aspektin e burimeve njerëzore. Në vitet 90 me ardhjen e demokracisë kemi një element tjetër të ndryshimit, kemi një përgjysmim të kapaciteteve të forcave traumatosura dhe përgjysmimi u bën i rrëmuesi për ku dhe dokumentacioni s'është mbledhur i plot, pa folur për prishje në këtyre reparteve tjerë nga vitet 93, 94, për të ardhur të vitit 97, pasaj që është i njohur për kombin tonë si viti i shkatrimit të forcave traumatosura, ku ishte mundi, dirsa dhe gjaku i popullit, me cilin ishin siguruar dhe u keq menaxhuan në mënyrën më të keqe, më të mundshme të menaxhimit tyre deri në vrasjen e qytetarëve të pafajshëm, siç ishte rasti i fundit i Gërtecit. Nuk ka qenë një histori shumë e dashur me ne në të kaluarat, sidomos pas viteve 97, kur ushtria shqiptare, le të themi, u shpërbë, por morëm një rrugë përsëri, e them disa herë të vështirë, me shumë sfida dhe ja dolëm. Nuk mund t'ja dilnim dot vetë, nuk mund t'ja dilnim dot vetë kësaj përpjekjeje, prandaj ka qenë shumë e rëndësishme bashkëpunimi me aleatët dhe partnerët tanë. Shqipëria prej vitesh ka hequr shërbimin e detyrueshëm ushtarak pas antarësimit në NATO. Kjo bazoi në nenin 5 të Paktit të Atlantikut, që parashikon qasje drejt një ushtrie profesionale. Por duke parë ngjarjet aktuale, ndoshta ka ardhur koha që shërbimi ushtarak i detyrueshëm të rikthehet. Kjo nisur edhe nga interesi thuajse i papërfillshëm i të rinjve për të bërë rekrut të forcave të armatosura. I sopstveni radi i sve ono što smo propustili ili nismo dovoljno učinili, razume se da sam... Përsa i përket numrit të tankeve operative dhe operacionale, jemi të parët ose të dytet në Europë. Unë njoh 15 vende që së bashku kanë aq tanke sa ne. Unë isha këtu në vitin 2013 dhe as që mund ta ndërronim këtë. 50% e vendit të prodhimit është Serbia dhe kjo na bën një nga ushtrit më të armatosura në Europë në raport me numrin e banorëve. Ne mund të prodhojmë çdo vit nga 10 deri në 15 tanke. 30 evra vojnih lica. Vitet e fundit, në të gjitha vendet e NATO-s, ka nisur që të marrin masa për të zbatuar nenin 3 të Paktit të Atlantikut. Sipas këtij neni, çdo vend duhet të jetë i aftë vet, që të mbrojë deri në momentin që mërrim përforcimet nga NATO. Pra Shqipëria duhet të jetë gati për çdo situatë, njësoj si të ishte e vetme. Kjo do thotë se pronat e shndruara shpesh në Karakatina mund të rikthehen në efektivitet ushtarak, nga bazat te industria. Por një pjesë e madhe atyre aseteve tashmë janë privatizuar përmes një procesi që ka fillesat prej vitit 94. Në atë kohë, u la të mendoj se shumë nga këto prona po ju ktheshin pronarëve dhe ish oficerëve. Por kjo nuk është e vërtetë. Të paktën 4438 objekte janë marrë në mënyrë abuzive. Shtëpi oficerash kishte në çdo qytet dhe ishin të ndërtuara në zona të zgjedhura. Kjo bëri që të gjithë të kthenin syt për zaptimin e tyre. Më të lakmuara u bën pronat në Bregdet, kur numëroheshin 10 të tilla. Një pjesë e madhe e tyre janë humbur përfundimisht, pasi janë legalizuar në emrat e përvetësuesve. Në mjaft raste, ato janë shitur dhe rishitur. Institucionet përkatëse nuk japin informacione të sakta sa i përket pronave të ushtrisë, me justifikimin se janë informacione sekrete. Megjithatë, sipas këtij dokumenti të publikuar nga Ministria e Mbrojtjes, plot 428 prona nuk janë më pjesë e forcave të armatosura. Disa prona të ushtrisë u dhanë ndër vite përmes formulës së njohur Shqipëria 1 euro, që nisi me qeverinë e djathtë dhe vijoi me atë socialiste. Përfituesit e këtyre kontratave numërohen me gishtat e dorës, ku i njëjti biznesmen ka përfituar 2 apo më shumë nga këto prona. Thimi i Karakatinave në asete që punësoj dhe gjenerojnë të ardhura për ekonominë është diçka pozitive, por mënyrat e përfitimit dhe përqendrimi ngren mjaft pikpyetje. Pronat e dhëna tek privatët shtrihen në zonat më të lakmuara në Tiranë dhe në Bregdet. Por nëse pronat e përvetësuara nga privatët mund të jenë zhvilluar duke punësuar njerëz, një pjesë e madhe e aseteve janë lënë në degradim dhe jashtë çdo kontrolli. Shpesh, ato janë përdorur nga krimi. Në vitin 2017, opozita akuzonte për përdorimin e tuneleve të ushtrisë për ruajtjen e drogës. Në fakt,
në vitin 2023, në krahas të Krujës, një tunel i ushtrisë që ishte jashtë kontrollit përdorej për kultivimin e kanabisit përmes llampave. Në atë operacion, u arrestuan dhe 2 punonjës të OSHE, që dyshohej se ishin të implikuar për lidhjen e energjisë. Një tjetër rast skandaloz ishte zbulimi i 125 binëve kanabis në një zonë të pyllëzuar brenda repartit ushtarak të Zallerit, një territor që është ende bazë ushtarake. Në atë aktivitet ishin përfshirë edhe njerëz me uniformë. Pagat jo dinjitoze për një vend antar të NATO-s kanë shtyrë mjaft prej efektive të ushtrisë të bëjnë një jetë të dyfisht, duke i shërbyer shpesh krimit. Ky është rasti i majorit shqiptar, Sokol Feka, i cili në vitin 2015 humbi jetën pasi avioni që ai drejtonte me mbi 800 kg kanabis do të rrëzohej në Spanjë. Po ashtu, ushtaraku Anis Plaku do të arrestohej në Angli me një sasi droge me vlerë 300.000 pound. Kujtim Çeliku do të arrestohej në Turqi bashkë me një efektiv të policisë rrugore. Çeliku kishte kryer 5 misione paqëruese në Irak e Afganistan, por ndaj tij do të dilte një urdhër ndalimi nga prokuroria e Durrësit, pasi në bashkëpunim me 3 persona të tjerë ishte grabitur një biznesmen i cili merrej me tregti floriri. Ati i vodhën çantën me 176 tunaza floriri me një vlerë prej 30 milion lekësh. Ngjarja për të cilën akuzohej Kujtim Çeliku ka ndodhur më 29 maj 2011. Një prej rasteve më të rënda të lidhjes me personazhet e botës së krimit të ushtarakëve është ngjarja e ish-bllokut në tetor të vitit 2018, kur u vra shtetasi Tabiol Gaxha dhe u plagos Servis Martinaj. Oficeri Merviol Bile u shpalli pafajshëm për vrasjen. Sipas vendimit të gjykatës, e kreu për vetmbrojtje, por ngjarja nxori zbuluar se ai shërbente si turproje personazheve të botës së errët. Rastet të përfshirjes efektive të ushtrisë në krime të rënda janë të shumta. Nga grabitjet te krimet kundër jetës, një fenomen që një prej arsyeve kryesore ka pamundësitë ekonomike. Viti 97 njihet si viti mbrapsht për shqiptarët, por në të njëjtën kohë, ky ishte edhe viti mbrapsht për ushtrinë. Depot e armatimeve u bastisën dhe u grabitën nga civilët, duke sjellë një dëm kolosal. Ngjarjet më të vështira ka qenë vitet 97, kur ne ishim në strukturat tona të armatosë dhe kishim popullsinë civile e cila kërkonte të merrte armatimet, popullsi dhe në këtë rast ne detyruam që duke rrezikuar dhe jetën tonë të detyrojmë të mbrojmë repartet tona dhe strukturat në cilën unë kam shërbyer në atë kohë ngeli e paprekur dhe për këtë është diçka që më bën krenar. Një tjetër vendim që dobësoi forcën ushtarake të Shqipërisë ishte shitja për skrap e mjeteve dhe municioneve ushtarake. Procesi nisi nga qeveria socialiste që ishte në pushtet në vitin 98, që mori një vendim sipas të cilit të gjitha mjetet që ishin jashtë funksionit të shkonin për skrap. Ky proces u intensifikua gjatë qeverisjes së djathtë të Sali Berishës pas vitit 2005. Një proces me drejtie korruptive që mori për masa tragjike me shpërthimin në fabrikën e demontimit në Gërdec. Këtu ndodhemi në Zaller. Jemi duke ndjekur një stërvitje të zakonshme që bëjnë ushtarët e operacioneve speciale. Koordinimi mes ushtarëve për çdo lëvizje që bëjnë është shumë i rëndësishëm në fush betejën e mundshme. Prej këtyre lëvizjeve varet jeta e gjithë secilit. Inside Story ka ndjekur një ditë plot stërvitje për të parë nga afër përgatitjen e këtyre të rinjve, të cilët na përfaqësojnë në misione të ndryshme sa herë që thirren nga NATO.
sot jetojnë në një mjedis sigurie që është i paqartë, i pasigurt, i paparashikuar dhe shumë kompleks. Të vetmet të cilët kanë karakteristikat i përshtaten këtij mjedisi janë forcat speciale, të cilët kanë karakteristikat e përshtatjes dhe fleksibilitetit. Ka një vëmendje të shtuar nga të gjitha vendet anëtare të NATO-s për rritjen e numrit të tyre forcave, si edhe një vëmendje të shtuar për kompletimin me teknik, pajisje dhe sisteme të luftës që përdorin këta forca. Kjo është një punë e përditshme që duhet të kryejnë këta ushtar për të qenë të denjë në operacionet e thirrura. Ky angazhim është intensifikuar pas antarësimit në NATO. Një moment i rëndësishëm që rinisi të kthej sadopak zhvillimin e forcave të armatosura. Rrugëtimi jonë nëse mund ta them kështu ka nisur në vitin 1994, kur Shqipëria u bë pjesë e partneritetit për paqe të NATO-s, e cila na hapi rrugën që të përdorim të gjitha mekanizmat dhe instrumentet që aleanca vendos për vendet partnere. Antarësimi i Shqipërisë në NATO që u realizua në vitin 2009 ishte së pari një çështje politike, pastaj dhe ushtarake me implikime ose me përfitime në të gjitha fushat dhe në të gjitha aspektet e jetës dhe të shoqërisë. Qenia pjesë e organizatës së NATO-s është dhe detyrim për neve, pasi janë implementuar një sër stanagësh, të cilat konsistojnë në standardizimin e të gjitha procedurave, të burimeve, të sisteme kështu me radhë, komandin kontrollit me ato të NATO-s. Antarësimi më tepër se merit ushtarake ishte një vendim politik dhe kjo pranohet qartësisht nga vetë zyrtarët e lartë. Shqipëria është një pikë kyçe në rajon për aleancën. Vendimi i vitit 2008 mbi të gjitha garanton sigurinë më të lartë në kuadër të aleancës. Të jesh në NATO do të thotë të kesh më shumë siguri, do të thotë të jesh në një shoqëri të mirë dhe të shëndetshme dhe shumë të fortë, sidomos në kohët që jetojmë shumë të vështira. Në aspektin ekonomik dhe në aspektin ushtarak prap janë implikimet dhe përfitimet shumë të rëndësishme, pasi mbas antarësimit Shqipëria konsiderohet një vend i sigurt. Forcat e armatosura janë të organizuara në 3 shtylla kryesore: forcat toksore, forcat detare dhe forcat ajrore. Të treja këto forca kanë angazhime dhe japin kontribut jo vetëm në ruajtjen dhe stabilitetin e vendit, por edhe në misionet të thirrura nga aleatët. Në forcat e armatosura toksore bëjnë pjesë edhe forcat speciale, të cilat na përfaqësojnë në misionet të ndryshme të NATO-s. Shtylla e parë është mbrojtja e tërësisë territoriale të Republikës Shqipërisë. Shtylla e dytë është kontributi në misionet paqëruajse dhe në mbështetje të operacioneve të artikullit 5 të NATO-s. Dhe shtylla e tretë e misionit kushtetues të forcës toksore është mbështetja e autoritetet civile në emergjenca ose katastrofa industriale që mund ndodhin brenda vendit. Forcat speciale janë njësi të mirë organizuara, mirë trajnuara, mirë pajisura, të cilat kryejnë detyra speciale me metoda jo të zakonshme konvencionale. 3 janë detyrat bazë të forcave të operacione speciale: goditje direkte, zbulim special dhe asistencë ushtarake. Referuar aktualitetit me të cilën po përballet bota, jemi të rrezikuar në çdo moment nga një luftë e mundshme. Ushtarakët jetojnë dhe stërviten gjithë jetën e tyre me këtë ndjesi. Por a kemi ne sot kapacitetet e duhura për ta bërë këtë si shtet? Lufta ka qenë, është dhe do të mbetet pjesë e historisë së njerëzimit. Kështu që ne si ushtarak përgatitemi që të jemi të gatshëm që një ditë të caktuar të përgjigjemi çdo kërcënimi, qoftë ndaj vendit tonë, qoftë në kuadër të aleancës. Sot Shqipëria ka një numër mjaft të vogël efektivësh aktiv. Vetëm 8500 forca janë pjesë e strukturave. Por po hartohet një plan për të kthyer rezervistët siç ndodhte në të kaluarën. Një mas që po merret edhe nga vendet e tjera aleate. Madje në disa vende po rikthehet shërbimi detyrueshëm ushtarak. Numri i forcave të armatosura është 8500 aktualisht. Në dokumentin e ri të strategjisë ushtarake është parashikuar që mbas 30 vjetësh
për herë të parë do të riaktivizohet dhe komponenti rezervist, I cili do jetërsisht integruar me komponentin aktiv, dhe numri I komponentit rezervist do jetë 2100, kjo është një çështje ende në zhvillim. Numri ullët I efektive, pjesë e ushtrisë shqiptare, bën që ne të mos jemi udhëheqës në misione, por t'ju bashkohemi ushtrive të tjera aleate. Për shkak të madhësisë forcave tona të armatosura, neve nuk jemi në gjendje që të plotësojmë çdo lloj kapaciteti, ta dërgojmë, ta mbështesim me të gjitha dhe të dërgojmë kapacitete që jenë në gjendje për të vepruar më vete. Realisht angazhimi jonë në gjitha këto misione ka qenë I përvojë. Në përfundim misione, vlerësimet e komandantëve të NATO-s, po dhe të komandantëve të tjerë të cilët kanë qenë pjesë e misionit kanë qenë shumë pozitiv për trupat tona. Forcat speciale nga 2010 kanë kryer detyra luftarake në Kandahar, Afganistan, por më përpara ata kanë kryer detyra edhe në Irak, edhe në misionet të tjera si Çad, Bosnjë e tjerë. Detyra të cilat ne kemi përmbushur më së miri me sukses. Ashtu si në çdo sektor, edhe në mbrojtjen e vendit ka nevojë për buxhete të mira, por edhe të menaxhuara me efikasitet. Nëse I referohemi buxhetit të Ministrisë së Mbrojtjes për vitin 2024, ai ka arritur në vlerën e 514 milionë eurove. Ka pasur një zotim të samitit të Walesit në 2014, ku të tëra vendet aleate duhet të arrinin 2% të prodhimit brendshëm bruto për mbrojtjen dhe 20% prej tij duhet të investohet në armatime të mëdha dhe modernizim. Një pjesë e mirë e vendeve, rreth 22, ku përfshihet dhe Shqipëria, po e kanë arritur 2% për mbrojtjen, thanë që nuk është e mjaftueshme. Ne këtë vit kemi arritur 2.03% të prodhimit brendshëm bruto për mbrojtjen. Inside Story ka bërë një verifikim duke ju referuar rezultateve dhe vlerësimeve që jepen për Shqipërinë sa I përket fuqisë ushtarake. Referuar indeksit të fuqisë globale 2024 I hartuar nga Global Firepower e rendit Shqipërinë në vendin e 90 nga 145 shtete të marra në studim, sa I përket fuqisë së tyre ushtarake dhe njerëzore. Krahasuar me studimin e një viti më parë, është përmirësuar me një shkallë, pasi ka qenë në vendin e 91. Por në krahasim me 2021, Shqipëria është përmirësuar me 14 shkallë. Në 2021 renditej e 115 në botë dhe parafundit në rajon. Në këtë studim merret në konsiderat numri I efektive të ushtrisë, numri I tankeve, anijeve, avionëve dhe pajisjeve të tjera ushtarake. Niveli I financimit të sferës ushtarake, infrastruktura e transportit të vendit, qasja në produktet e naftës dhe faktorë të tjerë që mund të ndikojnë aftësinë ushtarake. Duhet theksuar se indeksi nuk përfshin armët bërthamore. Në vendet me ushtrit më të fuqishme të botës, sipas listës, përfshihen SBA, Rusia, Kina, India, Britania e Madhe, Franca, Italia, Korea e Jugut, Gjermania, Brazili, Japonia dhe Turqia. Sipas një strategjie investimesh, mendohet se gjatë viteve 2022-2028 të përdoren rreth 800 milionë euro investime, 75 milionë euro shpenzim për blerje të avionëve pa pilot, 17 milionë euro për repartin e bizës, 5 milionë euro për repartin e pashalimanit dhe 30 milionë euro për helikopter Black Hawk. Gjithsesi, këto pajisje mbeten larg forcës së dikurshme me një flotë avionësh bombardues dhe afro 100 anije të ndryshme luftarake. Investimi kryesor gjatë këtyre viteve të fundit të forcës toksore është zhvillimi I infrastrukturës në rajonin Pajet-Biz. Është një nga investimet kryesore të forcës toksore dhe shumë I rëndësishëm për zhvendosjen e përkohshme të trupave për zhvillimin e stërvitjeve fushore. Tjetër është zhvillimi I garnizonit Pocest në Korçë. Është edhe një prioritet I forcës toksore pasi do vendoset batalioni I 3 I regjimentit të Këmbësërisë së Jugut që është në varësi të forcës toksore. Inside Story ka vizituar nga afër një nga investimet e fundit të kryera për ushtrinë shqiptare. Bëhet fjalë për parkun e mjeteve të blinduara. Duhet theksuar se numri plot I tyre dhe sistemet nuk mund të bëhen publike pasi përbëjnë sekret shtetëror. Informacionet të tilla janë prerë në interes të shteteve jo miqësore. Nga investimi kryesor, siç e shihni, është dhe këtu jemi në parkun e mjeteve të lehta taktike të blinduara. Është një nga investimet e mirë forcës toksore. Këtu do shohim dy element kryesor. Është pra
parku i ndërtuar specifikisht për mjetet e blenduara dhe janë mjetet e blenduara që do të bëjnë të mundur zhvillimin e stërvitjes, kompletimi i batalionit të lehtë këmbësorisë që është njësia prioritare e forcës toksore për zhvillimin e stërvitjeve operacione luftarake dhe jo luftarake në kuadër të vetme dhe në kuadër të NATO-s. Shqipëria është parë me mosbesim sa i përket kapaciteteve të saj, pavarësisht investimeve të fundit. Madje vendi ynë mbetej jashtë planeve të stërvitjeve të Aleancës së NATO-s për mungesë kapacitetesh njerëzore dhe infrastrukturore. Këtë e tregon edhe një episod i ndodhur në Gjermani pak vite më parë. Në një konferencë me 400 pjesëmarrës, në sallë ishte një arte të gjithë Europës. Aty kishte nga një shenjë në vendet ku do të zhvillojë stërvitje, përveç Shqipërisë, e cila nuk ishte planizuar fillimisht. Ma krijoi mundësinë ai për të bërë një prezantim 10 minuta lidhur me një studim që kisha bërë për portin e Durrësit, që kishte bërë shtabi i përgjithshëm atë kohë për portin e Durrësit, por edhe për gjitha zonat e trajnimit që ka Republika e Shqipërisë. Pasi u bën prezantimin, ndryshoi vendimarrja e palës amerikane dhe në fund fare thanë, po stërvitjet do zhvillohen në Shqipëri. Bëhet fjalë për stërvitjen Defender 21. Ajo ishte konsideruar një nga stërvitjet më të mëdha të Aleancës në dekada dhe i paraprinte zhvillimeve të mundshme të rrezikshme në Evropë. Një prej atyre rreziqeve u bë fakt në luftën në Ukrainë dhe tensionet në veri të Kosovës. Forcat tona speciale kryejnë një sër aktivitetesh për gjatë gjithë vitit me forcat partnere të NATO-s. Ne kemi disa plane bashkëpunimi me shumë vende, që nga SBA, Italia, Turqia, Britania e Madhe, dhe operojmë me të njëjtat procedura standardi veprimi. Kjo forcë ka nevojë për kompletim me bazë materiale, por më kryesorja edhe me kapacitete njerëzore. Thirrjet e shumta për të tërhequr të rinj në forcat e armatosura nuk kanë përmbushur pritshmëritë. Kryesisht, kjo lidhet me pagesat mjaft të ulta për ushtarët profesionistë. Në vitin 2027 ne kemi disa kapacitete që janë deklaruar në NATO. Kemi grup batalione lehtë këmbësorisë, kemi edhe një nënrepar special të forcat speciale, të cilat kemi detyrimet për t'i vënë nga gatishmëri dhe për t'i vënë dispozicion NATO-s nëse do të kërkohet nga ta. Forcat toksore deri në vitin 2030 do të arrijë kompletimi me personel, që është një nga pikat tona kryesore për kompletim. Aktualisht në strukturën e re të forcave toksore është futur edhe pjesa rezerviste, që edhe kjo është një sfidë në vete. Forca detare dhe forca ajrore janë dy shtyllat e tjera të rëndësishme të ushtrisë shqiptare. Edhe këto dy forca vijnë nga një e kaluar, ku të gjithë bazën materiale kishin nga vendet e lindjes. Pa harruar këtu, shkatrimin që i preku pas vitit 90. Deri në vitet 2000, ne funksionojmë si një forcë detare e pajisur plotësisht me kapacitetet luftarake, sigurisht me mjetet më të tashmë në ato vitet vjetra, të prodhimit Bashkimit Sovjetik, ish Bashkimit Sovjetik apo kines. Kapacitetet mbrojtëse të asaj kohe ishin të plota në respekt të hapësirës detare që kishte Republika e Shqipërisë. Megjithatë, koha e gjatë e përdorimit të tyre, mungesa e kapaciteteve riparuse dhe lënia mbrapa për shkak të kohës, teknologjisë e të tjera, e filluan të bënin ato mjete më të vështira për riparime. Forca detare deri pothuajse në vitet 90 ishte bazuar me mjete dhe kapacitetet të marra nga vendet e lindjes, Rusia dhe veçanërisht Kina. Dhe pas vitet 90 ishte fokusuar kryesisht në mjete dhe kapacitetet detare të marrë nga vendet perëndimore. Forca detare, misionin parësor kanë atë të ruajtjes së integritetit në ujërat shqiptare. Po ashtu, ato kryejnë misione në kuadër të Aleancës së NATO-s. Por me ndryshimin e sistemeve dhe prioritetet ndryshojnë apo shtohen. Misioni i dytë i forcës detare është i karakterit ligjzbatues dhe lidhet me rojen bregdetare. Pra ato angazhohen edhe në operacione të ndryshme antitrafik në rrugët detare.
forcat detare në vitin 2002 mori një status tjetër, ose mori një shërbim tjetër, që ishte shërbimi i rojës bregdetare, që është një mision ligjor i forcës detare, përveç misionit kushtetues që është mbrojtja e vendit. Forca detare ka pasur traditë që ka zhvilluar qitje detare, bregdetare, ashtu dhe qitje kundërajrore, dhe sot në kuadrin edhe të modernizimit është e nevojshme të rikthehet përsëri edhe qitjet det-ajër, të cilat këto janë edhe më se të domosdoshme edhe me kapacitetet e reja që ne do kemi anijet e reja patrulluese. Nga viti 2009-2014 është bërë pajisje me 4 anije për misionin e rojës bregdetare. Është realizuar i vendosja në punë një sistemi të unifikuar dhe integral të vëzhgimit të hapësirës detare. Kështu forca detare dhe roja bregdetare kanë kapacitet monitorues, kontrollues dhe detyrues për zbatimin e ligjit në det. Edhe në këtë aspekt janë konstatuar raste abuzive. Dosjet penale dhe përgjimet e ndryshme kanë zbuluar korruptimin e njerëzve me uniform për të mbyllur syt për ngarkesa të shumta me lëndë narkotike në nundën e autoriteteve. Një pikë dobët tjetër që ka nevojë për ndryrje është investimi në kapacitet për monitorimin dhe kontrollin e hapësirës nënujore për të shmangur çdo rrezik të mundshëm. Parashikimet dhe vlerësimet tona operacionale kanë bërë që ne të kuptojmë riskun që infrastruktura kritike nënujore merë në kohët e pasigurisë globale. Dhe për këtë kemi filluar që 2 vjetë punën dhe si vjetë jam krenar, jemi në proces, besoj do të realizojmë, forcat detare do pajiset me pajisjet më të fundit të zhvillimit teknologjik, të monitorimit dhe kontrollit të hapësirës nënujore, bile dhe të reagimit ka shi objekteve të rrezikshme gjetit. Pa njerëz fare. Pra, çdo gjë në mënyrë të kompjuterizuar do bëhet. Në një prej planeve që ka mbetur pezull, është zhvillimi i bazës së Pashalimanit. Dikur ajo ishte krenaria e forcave detare shqiptare. Sot ka mbetur në të njëjtën gjendje si dekadat të shkuara. Baza detare e Pashalimanit ka qenë për një kohë të gjatë një nga bazat kryesore të forcës detare dhe Komanda e Forcës Detare ka përfunduar master planin për investimet që parashikohen të bëhen në këtë bazë, duke filluar që nga kapacitetet ankoruese, bankinat, kapacitetet për realizim me qitje me anë të këmbësorisë, dhe kjo do të mundsoj që kjo bazë të bëhet jo vetëm operacionale për efektimin e forcës detare, por në një të ardhmet të jetë edhe një bazë për të përdorur edhe për mbështetjen logjistike të NATO-s. Antarësimi i vendit tonë në NATO do të shënonte fillimin e një procesi të madh, jo vetëm të forcave të armatosura në tërësi, por edhe të flotës ajrore si pjesë përbërëse. Baza ajrore e Kuçovës është ajo që tregon më së miri rrugëtimin që ka marrë forca ajrore në mbështetje me aleancën. Baza ajrore e Kuçovës në ditën e ringritjes saj të të transformimit të plot dhe rikthimit të saj në bazë ajrore taktike të NATO-s në 4 mars, shënoi një hap të ri në gjithë historikun e bazës ajrore të Kuçovës. Sigurisht, baza ajrore e Kuçovës tashmë një bazë ajrore taktike e aleancës dhe e vetmja bazë ajrore e NATO-s në rajonin e Ballkanit Perëndimor, për shtetin shqiptar, për forcën armatosur, forcën ajrore për shtetin shqiptar, sigurisht që ofron shumë. Infrastruktura aktuale në Kuçovë bën të mundur që kjo bazë të krijojë një çerdhe të sigurt për mjetet e aleancës, të cilat mund të përdoren për qëllime operacionale apo për detyra të tjera në interes të vendeve partnere. Në këtë bazë, ka nisur që nga marsi vitit 2024 të përdoren avionët pa pilot. Aktualisht mjetet fluturuese avionët pa pilot TB2 janë pjesë e inventarit të forcës ajrore që prej marsit të 2024-s operojnë aktualisht nga baza ajrore e Kuçovës, kanë operim të përditshëm, kryer detyra të përditshme, interes jo vetëm për qëllime dhe interesa ushtarake, por edhe për detyra të tjera dhe në funksion të institucioneve të tjera ligjzbatuese të shtetit, apo dhe institucione të tjera të shtetit shqiptar. Policia e shtetit dhe IKMT apo dhe institucione të tjera tani kanë në dispozicion dhe do të kenë në dispozicion mjetet ajrore pa pilot, avionët TB2. Ndërsa në bazën ajrore të Farkës kanë mbërritur helikopterët Black Hawk, që janë prodhim amerikan, të provuar në fushë beteja. Këta helikopter tregojnë një garanci të madhe për ekuipazhin, po ashtu kryejnë mjaft role të tjera. Jo do të thotë se janë të dedikuar vetëm për luftë, por edhe për emergjenca të ndryshme kombëtare. Për kërkim shpëtimin,
në këtë helikopter, në që shikoni, kemi vinç të montuar në helikopter që mund të hiqet, mund të vendoset. Për këtë, kur shkojmë në vende që nuk ka akses për ulje, operatori i vinçit bën gati vinçin dhe aeroshpëtuesi zbret me vinç, që mund të jetë herë lartësi të vogla 20-30 metra, herë na ka rastisur 600 metra mbi malet, po ashtu dhe në det. Përveç se vinçit që rikonfigurohet, ne kemi transport trupash, ne mund të mbajmë përveç se ekipazhet 11 trupa konferim standard, që mund trupa mund të jenë dhe personel. Nëse ne do na duhet të ndryshojmë konfigurimin, hiqen këto siç në këtë rast kemi jo të gjithë vendosur të gjithë sediljet, vendosën barrelet për të bërë transport mjekësor nga ajri. Përveç se ne ofrojmë edhe ndihmë për luftën kundër zjarreve, edhe për këtu kemi vendosur ganxhën, që është vendosur me këtë helikopter. Vendoset pikalisë e ne quajmë baby bucket ose kova kundër zjarrit që shkon një kapacitet deri 2500 litra edhe montohet poshtë. Pranë kësaj njësie, është atashuar një ekip amerikan që do të qëndrojë 2 vite për të trajnuar ekipin shqiptar. Synimi është të arrijë aftësitë operacionale të kolegëve amerikan. Gati. Tani po bëjmë motorin numër 1, hotel që të atak gati, janë për të to, më bëjto. Ky helikopter gjithashtu mund të rikonfigurohet me armatim për vetmbrojtje, se nuk është helikopter sulmi, dhe vendoset mitralozi në këtë pozicion. Të këtu vendoset mitralozi që ekipazhi, që antari i ekipazhit nëse ka një sulm nga trupat armike mund të kundërpërgjigjet me zjarr. Mbështetja nga partnerët ka përmirësuar teknologjinë ushtarake, por ajo nuk mjafton nëse mungojnë burimet njerëzore. Kjo kërkon artimin e politikave, jo vetëm për inkurajimin e rekrutëve të rinj, por edhe për specializimin e tyre. Zhvillimi teknologjik kërkon efektiv të përgatitur për këto armë moderne. Si ka thënë një general amerikan, ne po ecim shumë mirë me teknologjinë dhe infrastrukturën, por nuk do të harrojmë që pika më e dobët e këtij zinxhiri është njeriu dhe ne duhet të investojmë për njeriu, sepse mund të kemi të gjitha të mirat, por pa njeriu në fund nuk e se shfrytëzojmë 100%. Shqipëria nuk ka nevojë vetëm të investojë në blerjen e helikopterëve, por edhe në mirëmbajtjen e tyre. Vite më parë, vendi u përfshi në një skandal sa i përket mirëmbajtjes së helikopterëve. Në vitin 2009, qeveria drejtuar nga ish-kryeministri Sali Berisha nënshkroi një kontratë me kompaninë franceze Eurocopter për blerjen e 5 helikopterëve Cougar me vlerë 78.6 milionë euro. Për mirëmbajtjen e tyre, ishte kontaktuar Eurocopter Italia, ku sa herë që kishin probleme mjetet fluturuese, teknikët vinin nga Italia për të përcaktuar defektin. Por në vitin 2019, Ministria e Mbrojtjes ja hoqi kontratën e mirëmbajtjes kompanisë Eurocopter Italia dhe ja kaloi një kompani franceze të quajtur Airtelis. Siç rezultoi, një kompani që nuk ishte specializuar për mirëmbajtje dhe servis helikopterësh ushtarak. Në kontratën me Airtelis nuk ishin parashikuar defektet gjatë rrugës. Për ironi, në korrik të vitit 2020, ndërsa kthehej nga Franca, ku kishte shkuar për remont, një nga 2 helikopterët tanë pësoi avari në motor dhe kreu ulje të detyruar në Itali. Aty mbeti për shumë kohë, derisa u prish kontrata me kompaninë dhe i kaloi agjencisë NATO-s. Megjithatë, deri në këtë moment, nuk mbajti njeri përgjegjësi as për skandalin dhe as për shumat e mëdha të shpenzuara për helikopterët që nuk mund të përdoreshin. Madje sot e kësaj dite, mbetet e paqartë dhe nuk jepet asnjë informacion se çfarë u bë me atë helikopter, apo nëse ai është sot në shërbim. Ne e kemi pasur këtë një preokupim tonin ndër vite dhe mund të them shumë shkurtimisht që së fundmi ne kemi ndryshuar qasjen tonë për sa i përket
mirëmbajtjes së flotës aktuale të helikopterëve. Tani ne këtë shërbim, nëse mund ta quaj kështu, ja kemi deleguar një prej agjencive më kryesore të aleancës, siç është Agjencia për Mbështetjen dhe Prokurimet e saj. Tani do të fokusohemi në një tjetër pikë, që shpesh është parë me shqetësim. Realiteti i luftës mes Ukrainës dhe Rusisë ka kthyer nevojën për rimëkëmbjen e industrisë ushtarake edhe në vendin tonë. Ambicia jonë është që brenda vitit 2030 ne të kemi edhe eksporte ushtarake të markës Made in Albania dhe në anë tjetër sigurisht që ushtria jonë të fillojë të pajiset edhe me mjete ushtarake të markës Made in Albania. Aktualisht ka ardhur momenti që kjo industri duhet aktivizuar. Natyrisht që kjo do të shërbejë jo vetëm forcës tonë armatosur, por në fund ditës edhe biznes. Pra mund të jetë një biznes shumë i mirë edhe për shumë të tjerë të cilët mund të porosisin këtu edhe të marrin prodhimet tona. Po të shikosh situatën që ka ndodhur konflikti në Ukrainë, na solli në vëmendje edhe një herë që nevojën që kanë forcat e armatosura për pajisje me armatim municion dhe industria jonë ushtarake për një kohë gjatë ka qenë e pa zhvilluar ose është përdorur vetëm për demontimin e armatim municionit. Ushtarakët që janë pjesë e forcave të armatosura e shohim me entuziazëm këtë nismë, e cila jo vetëm që do të shërbejë për të ulur kostot e ushtrisë sa i përket armatimeve, por do të jetë edhe një shtys për nxitje të punësimit si dhe rritje të ekonomisë. Një proces dhe një lajm tepër pozitiv, jo vetëm për strukturat e forcat armatosura dhe për Republikën e Shqipërisë në tërësi. Kur mundësohet prodhimi i brendshëm i municioneve, kjo do thotë një ulje të kostës, ulje dhe të shpenzimeve financiare që ka forcat toksore. Pasi sot nisur edhe nga lufta që ka ndodhur, çmimet e armatimit dhe municionit janë tepër të larta. Një përpjekje është një ide që ne besojmë se fuqizon nga elementët e fuqisë kombëtare dhe që ka ndikime pozitive në elementet e tjerë si politika, ekonomia dhe forcat e armatosura padyshim. Nuk është e lehtë për hir të së vërtetës, është një sfidë, prandaj ne jemi duke parë dhe ndryshimet në kuadrin rregullator dhe ligjor. Nuk jepen të dhëna të mjaftueshme për uzinat ushtarake të Mjekësit, Gramshit dhe Poliçanit, pasi përbëjnë sekret shtetëror. Jo rastësisht, personazhe misterios të maskuar si turist, kryesisht rus apo lindor, janë parë të fotografojnë në këto territore. Një rast i bujshëm ishte edhe ai ndalimi të 2 turistëve 2 vite më parë pranë uzinës së Gramshit. Investimi teknologjik në këto asete kërkon ruajtjen e plotë të sekretit shtetëror për të shmangur dhënien e informacionit për vendet armiqësore. Mbetet për të parë se si do të funksionojë i gjithë zinxhiri i rimëkëmbjes së kësaj industrie, e cila për më shumë se 30 vite ka qenë në gjumë të plotë. Njëjtë si forcat e armatosura. Siguria e një vendi në radhë parë fillon nga këto struktura. Zhvillimet rajonale dhe botërore kërkojnë thimin e vëmendjes nga mbrojtja, që emergjencat të na gjejnë të përgatitur.